Mosha që nuk shihet. Njerëzit më pyesin shpesh, si ka mundësi që dukesh më i ri se mosha jote? Dhe unë mendoj, ndoshta sepse mosha nuk është aty ku mendoni se është. Shkenca sot na thot qartë, mosha që kemi në dokumente nuk është e njëjtë me moshën që ka trupi ynë. Ekziston ajo që thuhet moshë biologjike, gjendje reale e qelizave e organeve e trurit. Studime në biologji tregojnë se disa njerëz kanë telomere më të gjata, ato kapak të ADN-s që mbrojnë qelizat nga plakja. Sa më pak stres kronik, sa më shumë ekuilibër emocional, aq më ngadalë shkurtohen telomeret. Pra, stresi na plak më shpejt se vitet. Psikologjia shkon edhe më thellë. Ajo thot se trupi shpesh i bindet mënyrës si ne e përjetojmë veten. Nëse ndihesh i lodhur nga jeta, trupi do të tregoj. Nëse ndihesh ende kurreshtar, i gjallë, i pranishëm, trupi do ta pasqyroj. Eksperimentet psikologjike kanë treguar diçka tronditse. Njerëzit që mendojnë se janë të vjetër, ecin më ngadalë, flasin më ngadalë, plaken më shpejt. Ndërsa ata që shohin veten si qenie në zhvillim, jo në rënje, ruajnë elasticitet mendor, humor dhe energji. Truri nuk ka moshë fikse. Neuroshkenca tregon se neuroplasticiteti, aftësia e trurit për të krijuar lidhje të reja, vazhdon deri në fund të jetës nëse e përdorim. Kur ndalon së mësuari, truri fillon të kurret. Kur ndalon së pyeturi, mendja fillon të plaket. Por ka edhe diçka tjetër më pak e dukshme më e thellë. Shkenca e stresit tregon se njerëzit që mbajnë brenda, mlef, urrejtje, zili, pendesa të pasgjidhura, kanë nivel më të lartë të kortizoli, hormonit që shkatëron qelizat nga brenda. Ndërsa ata që falin, që pranojnë, që nuk e marrin jetën si luftë të përhershme, plaken më ngadalë biologjikisht. Filozofia e kishte kuptuar këtë shumë kohë përpara shkencës. Seneca thoshte, njeriu plaket jo nga vitet, por nga frika e jetës. Kur njeriu hiq dorë nga ëndrat, kur thotë s'ka më kuptim, kur jeton vetëm për të kaluar ditët, atëherë ndodh plakja e vërtet, ajo e brendshme. Sepse ka njerëz 30 vjeçar që janë të lodhur nga jeta, dhe ka 70 vjeçar që janë ende të gjallë në shpirt. Shkenca moderne e quan këtë moshë subjektive. Sa vjeç ndihesh, jo sa vjeç je. Dhe kjo moshë subjektive ndikon drejt për drejt në shëndetin, jetëgjatësinë, pamjen fizike. Pra, kur dikush duket më i ri se mosha, nuk është thjesht çështje gjenesh apo lëkure, është çështje mënyre jetese, mendimi, ndjenje. Është mënyra si e mban jetën brenda vetës, sepse në fund mosha nuk jeton në pasaport, as në rrudha, as në kalendar. Mosha jeton në mendje, në mënyrën si zgjohemi çdo mëngjes, në mënyrën si shohim botën, në mënyrën si trajtojmë kohën që na është dhënë. Dhe ndoshta rinia e vërtet nuk është të dukesh i ri, por të mos heqësh dorë nga të qenit gjallë. Lexoj Hysni Valiu.